Do ndajemi një 3 orë? Pse? Që ta bëj topin gjumë. Si? Ta bëj gjumin top e mos më zgjosh. Dakord. Miru lidhshim. Miru takofshim. Miru martofshim. Zemër, mos fli. Kush je ti? Burri jot i ri. Je në terezi? Jam gati për fëmijë. Ah! Qa ka? Më hyri në krevat një lugat. Ik mbylle brenda të mos dali. Po s'jam në shtëpi, jam te mobileri Mali, design në autostradën Lushnjë Fier. Si? Është hapur tani, gjen çdo gjë për shtëpi me super cilësi. Mirë, po si do flije në atë krevat? Po këtu gjeta rehat. Do ta blej unë. Ik or çun, çfarë të bëj tani? Fshiu se po vi. Po prit më ti se kam 300 dhi. Edhe 300 kat kesh, s'dua ta di. O teta, kjo s'do. Kam gol, mos u dorëzo. Kam frikë mos më kap, po fshihem n'dollap. Ku? Këtu në qoshe. Ç'kemi, bukuroshe? Po çdo njeri. Të të marr për shtëpi. Jo, Prit, mos u nxito. Djali, më ndihmo. Vajzë, çfarë të shqetëson? Ky që më ndjek mua. E dua për grua. Lëre gocën të qetë, zotri. Këtu ka vetëm mobilje për shtëpi. Vllazina, do blejmë një krevat bebi? Si? Do blejmë dhe këtë super divan që të ulesh ti me maman. Po ik ore. A blejmë dhe një bufet t'i bësh babit tim kafe si nuse re? Qa the? Po ti, kush je? Është burri im. Më çuditet fare. Unë të dija beqare. Kush ta tha? Ja. O halle, ç'është ky që më ke dërguar, moj e uruar? Moj ti je fare, mirë moj se do ngelesh beqare. Po ç'e ke këtë qëllim kur unë kam burrin tim? Po ti më the që ke plan të ndahesh, moj. Po 3 orë kisha plan për divorc, kurse ky do të më marri me forcë. O, ma kalo? Po, Alo, Ore maskara, pse ma ngacmon gocën? Se ti më the që do futesh mik. Lëri llafet, çohu dhe ik. E di që do bëjmë tani? Do blej mobilje për shtëpi. Mali Design ofron transport brenda dhe jashtë vendit. Porosia vjen te shtëpia, bam t'ja bëj komshia.